Se me bo dalat ose me fol, oj Valentin. Sepse i bjej botës se ka një dashni që e pret. O, s'ko është tema dashnijës, lej se në nga jasë, oj Valentin. O, gjelë, unë që ka një stu ka... Me muje të fol, oj Valentin. Me muje të fol, oj zemë. Kjo është për qefet e mija, po nuk është i zëmë. Po tha ajo të qoj mesaj ajo që Valentin vazhdo... A më së është tema këti hish. Si që boni ju të alej unë e ma leti? Po ti moje menën që ati që ajo dikush i thot dikujt vazhdo ti, bon, ose me thonë ty i shambo. Nuk e tema as e këti, as personat tjerë. Ako flet për përqime që them ndosht aty të përqen të shikosh. Ja, ku më përqen të shikoj, po është i zënë. Po, Valentin, e di unë. Mos kishë qeni zënë, do bëja dhe unë luftën ti me ta bindja. Për mu? Nuk është për mu, edhe tha jo. Kurse është për ty, tha rrinë halin tënë, punën tënde, se është një femër që lëndohet si puna i një matje për jashtë. Kështu që unë nuk bëja ato gabime. Se jam lëndu në jetë vetë nga femra që futen si skuthe ke tjetëri. Unë nuk e bëj. Kytë bukuroshi, po të kisheni lirë, dia, unë qa bëja. Po është i zëmë. Po të kisheni lirë, së unë kështë bëhë kështë bëhë kështë. Jo ty, këti, po flasin miliona herë. Po për këto po thonë. Po e ti që s'kisha bëhë asë gjë. Po e di une. Se flet për atë ti? Po. Flet vetë, a i kagoj vetë. O, Gjelo, kishe qeni lirë, Gjelo, kishte na i keqët si ku në shpreja për qimin të? Jo, e Valentino, s'ka marrë asë mu lirë. Jo, jo, flasë, kishe qeni lirë. Keqë dhe mu ka unë i lirë, në ka marrë për... Okej, si ti do ishte një tjetë, do hyrë lojtarë o bardhë, o bardhë, janë të arë lojtarë tjetë. Ma padhon veç me rosh, jo me mirë. A kuptoni kash, jeni të bo kohë gam gam sepse vinë lojtarë tjerë. Shej, ka ardhë alame të quni bugur këtu gocat e shpis, po dunë me e pa e shofin, kish ardhë. Por shumë, orë edhe folja ti babës të adhë. A ma gocat për shofin, a shumë dhe shëfti. A shumë i Valentin. A për shofin gocët ma shumë ma për shëfti? Jo, i lirë ka në. Së pa fat jamur e shi dhe babë... O, i lirë ko ka! I lirë! Së është i mërtumë? Ja. Bëj ftes babit, hajde të thuj se Valentina është e lirë. A është i bukur babi si ty? Unë jam si babi, kësho. Ti e si babi original. Si, s'ka nevoj për emën. Babi i Kadriut. Apo vjen me mu, a... O mërë se nështë e i martu, no? Jo, mërë thë? Jo, jo. E lepë se bëna i gore. Sa i martu, ma full një drejt. E? Sa e një martu? E, ja, do vi i babi Kadriut. Se më gutë? Kësi djetë, mos babi Kadriut, babi asaj tjetërës, babi ati tjetërës. Rini mërë quna, që të zonë. Loja sa ka njësë. E Valentino, i qëtë jonë? O bardhë, nuk e kam asë një gjo me ty, me asë njonin këtu. Nuk e di pëse më gjuheni muë dhe Elisabeth. Kushtë të gjujtë, cekë ma nisen që të gjujtë. Bëni ma legri më bura, bëni alegri. Trego ma nisen që të gjujtë, që pëtu më gjujtë. O bura, bëni alegri. Ama një arsye për me të përgjit gjune pëse të gjujtë a shembol. Ose kur të gjujtë. Muzika ku është, muzika mërë të sejtë. Ti e këto qef me thonën gjdo dit, gjdo natë, si në fillim edhe të tash, pëse po më gjunë, pëse po gjuhësh. Kushtë të gjujtë, Valentin, më kon të di? Atë mungu më të... Po jo me mësë në ndrote e më. Atë mungu mërë, e? Po jo me mësë mungu të heqë. Ska në edhe kjo keqë. Në fakt më ndesë ajo të... Ma e mirë që kjetë, ja ma e mirë që kjetë. E di kush e ka ndi shambull, në gjisht ati një i shambull. Undje mungesa... Me nëzit dikush pret me dole dhe me bo lag-a-lag. Vërtet? Po. Një ndër para jetë e Valentina. Unë? Po. Që me zi pres dalë shti? Ja, kjo është gabimi mëj madhë që the. Gabimi më i madh që the se nuk duhi jashtë edhe ato që mundet më kënë quajtur hasëm. As ato se duhi jashtë.